kishin kaluar 10 breza që nga koha e profetit Noe. Satani i kishte rrokur fort këmbët, të paktën kështu dukej. Njerëzit në vend që të besonin Zotit, besonin në fetë e tyre. Disa kombe adhuronin diellin në vend të atij që e bëri atë. Të tjerë përkuleshin para Hënës. Ishte viti 1925 para Krishtit. Në një vend në verilindje të Arabisë jetonte një moshuar që quhej Abram. Më vonë Perëndia i vuri emrin Abraham, që do thot babai i një populli të madh. Abrahami ishte 75 vjet. Sara, gruaja e tij, ishte 65 dhe nuk kishin fëmijë. Prindrit dhe fëmijët e tyre që adhuronin gjërat e krijuara në vend të krijuesit. Një ditë Zoti i tha Abrahamit: Largohu nga vendi yt, nga të afërmit e tu dhe nga shtëpia e babait tënd dhe shko në vendin që do të tregoj. Unë prej teje do të bëj një komb të madh, do të të bekojë dhe do të mbaj të madh emrin tënd dhe ti do të jesh një bekim. Dhe unë do të bekojë të gjithë ata që do të bekojnë dhe do të mallkoj ata që do të mallkojnë. Te ti do të jenë të bekuara tërë familjet e tokës. Zoti donte të bënte një beslidhje me Abrahamin. Nëse do të largohej nga familja e të atit dhe shkonte në një vend të panjohur, Zoti do të bënte dy gjëra të mëdha për të. Perëndia do ta bënte Abrahamin atin e një kombi të madh. Përmes atij kombi të ri, Perëndia do të bekonte njerëzit në çdo komb. Nëse Abrahami do të bekonte dhe ndiqte Zotin, ai do të bëj ati i një kombi nga i cili do të vinin profetët, shkrimet dhe shpëtimtari i botës. Çfarë bëri Abrahami? Me anë të besimit, Abrahami kur u thirr u bind të shkojë në atë vend që do të merrte për trashëgim dhe u nis pa ditur se ku do të shkonte. Nuk ishte e lehtë për Abrahamin dhe gruan e tij të linin kushërinë dhe të kthenin krahat fesë së tyre familjare. Ata zgjodhën të duronin kritikat e komunitetit të tyre për të ndjekur Perëndin e vetëm të vërtet. Ti besosh dhe bindesh Perëndis nuk është gjithmonë e lehtë, por është gjithmonë më e mirë. Abrahami dhe gruaja e tij ishin të moshuar dhe nuk kishin fëmijë. Zoti i premtoi ta bënte Abrahamin atin e një kombi të madh. Si reagoi Abrahami ndaj premtimit të pamundur të Perëndis? Abrahami i besoi Perëndis dhe ju llogaritsi drejtësi dhe ai u quajt mik i Perëndis. Ashtu si tërë pasardhësit e Abrahami ishte mëkatar, por si Abeli dhe Noeu, ai i ofroi holokauste Perëndis. Nga që Abrahami i besoi Zotit dhe premtimeve të tij, Perëndia ja llogariti drejtsinë Abrahamit në qiell dhe ja dha atij dhuratën e jetës së përjetshme. Sara i besoi po ashtu Zotit dhe Perëndia e shpalli edhe atë të drejtë, por është e vështirë të presësh. Pasi kishin qëndruar në vendin e Palestinës për 10 vjet, duke shpresuar dhe lutur që Sara të mbetej shtatzën, ata vendosën të ndihmonin Perëndin për t'i dhënë Abrahamit një djalë. Sara, duke zbatuar një zakon të zonës, i dha Abrahamit shërbëtoren e saj egjiptase, Agarin. Ai i fjeti me të dhe ajo mbeti shtatzën dhe lindi një djalë. Atë e quajtën Ismael. Rreth 13 vjet më vonë, kur Abrahami ishte 99 dhe Sara 89, Perëndia shumë i lartë ju shfaq përsëri atyre. Ai u tha atyre që ata do të kishin një djalë dhe ta quanin Isak. Zoti i tha gjithashtu Abrahamit: "Sa për Ismaelin, unë do ta bekoj. Por beslidhjen time do ta përfundoj me Isakun, që Sara do të lindë në këtë kohë, vitin e ardhshëm." Një vit më vonë, Sara lindi Isakun, birin e premtimit. Shiko figurën. A e shikon Abrahamin dhe gruan e tij duke parë qiellin natën? Ata po falenderojnë Zotin për besnikrinë e tij. Më vonë,
Agari dhe Ismaeli u larguan, por Perëndia u treguaj mirë edhe me ta. Dhe Perëndia që me djaloshin. Ai u rrit, banoi në shkretir dhe u bë shenjtar harku. Dhe nëna e tij e martoi me një grua nga Egjipti. Ismaeli u bë babai një populli të madh arab, të cilën Perëndia e ka bekuar në shumë mënyra. Isaku qëndroi në shtëpi, duke u kujdesur për gjethët dhe vathën e tatit. Ndonjëherë Isaku e ndihmonte tatin të zgjidhte një qenj të shëndetshëm, e vrisnin dhe e digjnin në altar për mëkatet e tyre. Por as Isaku, as tati nuk mund të imagjinonin sakrificën që do t'u kërkonte Perëndia. Perëndia planifikoi të përdorte Abrahamin dhe të birin për t'i paraqitur botës disa profetësi të planit të tij për të shpëtuar mëkatarët nga mëkati dhe vdekja. Perëndia planifikoi gjithashtu të vinte në provë besimin e Abrahamit, diçka që do të kishte kuptim vetëm kur të mbaronte prova. Në këtë fazë të jetës së tij, Abrahami kishte besim absolut tek Zoti. Abrahami e njihte Perëndin. Abrahami e dinte që ai ishte i drejtë. Megjithatë, a do të ishte në gjendje Abrahami t'i besonte dhe bindej atij nëse ajo dukej e gabuar? Ja, historia e marrë nga shkrimi. Mbas këtyre gjërave, Perëndia e vuri në provë Abrahamin dhe i tha: "Abraham, ai u përgjigj: Ja ku jam." Dhe Perëndia tha: "Merë tani birin tënd të vetëm, atë që ti do, Isakun, shko në vendin e Morjahve dhe sakrifikoje në një nga malet që do të tregoj." Kështu, Abrahami u ngrit herët në mëngjes, i vuri Samarin Gomarit, mori me vete dy shërbyes dhe të birin Isak. Dhe çau dru për sakrificën. Pastaj u nis drejt vendit ku i kishte thënë Perëndia të shkonte. Ditën e tretë, Abrahami ngriti syt dhe pa së largu vendin. Abrahami u tha shërbyesve të tij: "Rrini këtu bashkë me Gomarin. Unë dhe djali do të shkojmë deri atje dhe do të adhurojmë. Pastaj do të kthehemi pranë jush." Abrahami i mori drut e sakrificës dhe i ngarkoi mbi Isakun, birin e tij. Pastaj mori në dorë të vet zjarrin dhe u nisën rrugës që të dy. Dhe Isaku i foli Abrahamit, atit të tij, dhe i tha: "Ati im." Abrahami u përgjigj: "Ja ku jam, biri im." Dhe Isaku tha: "Ja zjarri dhe drut, po ku është qengji për sakrificën?" Abrahami u përgjigj: "Djali im, Perëndia do t'a siguroj vetë qengjin për sakrificën." Dhe vazhduan rrugën të dy bashkë. Ai dëgjuat se çfarë u tha Abrahami shërbëtorëve të tij para se ai dhe i biri të ngjiteshin malit të flijimit: "Do të adhurojmë, pastaj do të kthehemi pranë jush." Si do të kthehej djali i Abrahamit nëse do të vritej dhe trupi do t'i digjej? Shkrimi thotë se Abrahami e dinte se Perëndia mund të ngjallte të vdekurit. Perëndia premtoi se do ta bënte Isakun atin e një kombi të ri. Perëndia nuk gënjen. Për Abrahamin kjo mjaftonte. Ndërkohë, çfarë po mendonte Isaku? Ai e dinte se ishte mëkatar dhe se meritonte të vdiste për mëkatet e tij. Ai e dinte gjithashtu se Perëndia do të pranonte një zëvendësues. Por sot po shkojnë në një vend flimi pa qengjin me vete? Nuk kishte kuptim. Kështu Isaku i tha tatit: "Ja zjarri dhe druri, po ku është qengji për sakrificën?" Abrahami u përgjigj: "Djali im, Perëndia do të siguroj vetë qengjin për sakrificën." Le të vazhdojmë me historinë.
kur mbritën në vendin që i tregoi Perëndia Abrahami, ndërtoi një altar dhe vendosi drut mbi të. Pastaj e lidhi Isakun, birin e tij, dhe e vendosi mbi altar sipër druve. Pastaj Abrahami shtriu dorën dhe mori thikën për të vrarë të birin. Por engjëlli i Zotit thiri nga qielli dhe i tha: "Abraham, Abraham." Ai u përgjigj: "Ja ku jam." Engjëlli i tha: "Mos e zgjat dorën kundër djalit dhe mos i bëj asnjë të keqe. Tani e di mirë që ti i trembesh Perëndis, se nuk më ke refuzuar birin tënd, të vetmin bir që ke." Abrahami dhe djali u gëzuan. Po flihimi që duhet të kryej? Abrahami ngriti sytë dhe në gëbush pa një dash të kapur prej brirësh. Djali Abrahamit do t'i shpëtonte dënimit me vdekje. Perëndia siguroi një zëvendësues. Si e shpëtoi Perëndia djalin e dashur të Abrahamit? Ai siguroi një kafsh pa cen të pafajshëm për të vdekur në vend të tij. Atëherë Abrahami ngriti sytë dhe shikoi, dhe ja prapa tij një dash i zënë për brirësh në një kaçube. Kështu Abrahami shkoi, mori dashin e tij dhe e ofroi si sakrificë në vend të të birit. Të gjitha këto ndodhi paraqesin planin e Perëndis për të dërguar në tokë një shpëtimtar të shenjtë që do të përmbushte kërkesat e ligjit të mëkatit dhe vdekjes dhe do të shpëtonte mëkatarët e çdo kombi në tokë. Dhe Abrahami e quajti këtë vend Jehova Jireh. Prandaj edhe sot e kësaj dite thuhet: do të furnizohet mali i Zotit. Pse Abrahami e quajti malin do të furnizohet nga Zoti, në vend u furnizua nga Zoti? A nuk kishte siguruar Perëndia një shpengim? Profeti Abraham, duke e quajtur malin do të furnizohet nga Zoti, po parashikonte ditën kur mbi të njëjtin mal vetë Perëndia do të siguronte një flijim me gjak aq të shtrenjtë sa që do ta pranonte si pagesë të plot për borxhin e mëkatit të botës. Që kushdo që beson në atë flijim të mos humbas, por të ketë jetë të përjetshme. Rreth 1900 vjet pasi profeti Abraham ofroi dashin në altar, vetë shpëtimtari i premtuar do të kujtonte këtë ndodhi historike dhe do të thoshte: "Abrahami, ati juaj, nga zlohej në shpresën që të shihte ditën time, e pa dhe u gëzua." Ndërsa tymi i dashit që ngrije në qiell, Perëndia i dha Abrahamit një ide të holokaustit të ardhshëm që do të flijohej në të njëjtin faqe mali. Menjëherë, përgjigja e Abrahamit ndaj pyetjes së të birit ku është qengji mori një domethënie më të thellë. Perëndia do të sigurojë vetë qengjin për sakrificën. Për Abrahamin dhe birin e tij, Perëndia nuk kishte siguruar ende qengjin. Ai siguroi një dash. Ku ishte qengji? Në kohën e dur, vetë Perëndia do t'jepte përgjigjen.